Isha në burg dëgjohet e egzaltohet Partia Demokratike, shohim absurditetet të mëdha. Shohim që dalin pro protestës ata të cilët kanë dhënë apartamente me familjarëve të tyre të entit banesave dhe dalin ta pro banezve. Flasin ata të cilët kanë përqindje në zonë të mbrojtur në Arameras dhe na dalin dhe atje nuk protestojnë në zonë të mbrojtur, shkojnë dhe protestojnë në një zonë tjetër të mbrojtur se s'ka aksione. Flasin për arsimin ata të cilët kanë zaptuar oborin e shkollës Koto Hoxhi në Gjirokastër dhe na flasin ata për arsimin. Flasin sot për të drejtat e këtyre protestuesve, njerëz të cilët janë qartazi në shkelje të neni 13 të kodit të sjelljes që përcakton se konflikti i interesit është ai subjekti i interesit privat që mund të ndikojë në kryerjen e detyrave publike të një deputeti. Ta zotrin këtu, të cilët zguxojnë që të flasin për çështjet e mëdha të kombit, këta zotrin të cilët zguxojnë që të flasin për konfliktin e tyre të interesit, na flasin ne sot në parlament duke bërë dhe zhurmuesi. Zoti kryetar. Mbani qetësi, ju lutem. Ju lutem. Zoti Bido. Jo të mbaroj koha, se vazhdoj dot. Jo të mbaroj që të vazhdoj kryetar. Jo të mbaroj që të vazhdoj. Ju lutem uluni të vjojmë seancën. Zoti Bido nuk mund ta mbajë dot fjalën e vet procedurë në këto kushte dhe ka të drejtë. Ju lutem uluni. Kjo është mungesë, kjo është shkelje kodit sjelljes nga ju. Ju nuk respektoni kolegun kur flet, siç ju respektoam ne të gjithëve ju kur folët. Ju nuk respektoni kolegun kur flet, sepse kështu keni bërë politikën 35 vjeçare, e kanë të drejtë ata protestues që ju sulmojnë juve. Jo, nuk po vazhdoj. Si flet ti flas dhe unë, jam duke folur. Ju lutem zini vendet. Ju lutem zini vendet. Jo, zoti Balli, nuk po e prish shumë, përkundrazi. Kam një listë shumë të gjatë me fjalë procedurë, po ja u jap të gjithëve fjalën një për një. Megjithëse askush nuk po flet për procedurë dhe 5 minuta pushim. Rifillojmë seancën. Pika e radhës së rendit ditës është informim mbi konkluzionet e konferencës së 8 ndërqeveritare Shqipëri, Bashkimi Evropian në kuadër procesit të negociimit të antarësimit, të negociatave të antarësimit. Ju lutem zini vendet. Ju lutem. Ju lutem e sqaruam atë pikë tani, mos e prishni seancën. Ju lutem mos prisni seancën. Pika është shumë e rëndësishme. Lidhet me Bashkimin Evropian. Ministri i Jashtëm do të informojë mbi konkluzionet e konferencës së 8 ndërqeveritare Shqipëri Bashkimi Evropian në kuadër të procesit të integrimit. Është pika procesi më i rëndësishëm historik. Ju lutem mos e prishni seancën dhe sidomos në pikën e gabuar. Sidomos në pikën e gabuar. Duhet jemi të gjithë të interesuar të dëgjojmë, edhe publiku ka të drejtën të dëgjoj informimin nga foltore e kuvendit mbi konkluzionet e konferencës të ndërqeveritare. Tani kush po e prish seancën duket se kush po e prish duket. Unë po kërkoj të vazhdoj seancën. Të vazhdojmë seancën. Ju lutem. Lironi foltoren për ministrin e jashtëm. Lironi foltoren për ministrin e jashtëm. Nuk e la të vazhdojnë. Cila është procedura? Kjo është procedura. Ju ftova të flasim procedurë, nuk keni pika procedurë, doni të prishin seancën. Ju lutem mos e prishin seancën.
Mos e prishni seancën. Fjalën nuk e shpërndani ju, zoti Balliu, e shpërndan lista rregullorja, agenda, rendi i ditës për të cilin kemi rënë dakord dhe është vendosur. Ju lutem. Në zbatim të rregullores, së pari duhet të uleni. Në zbatim të rregullores, foltorja nuk bllokohet, kolegët dëgjohen, nuk ndërpriten, fjala nuk merret me dhunë, me forcë, nuk merret kur e do. Këto janë pikat e rregullores. Asnjëherë. Është e pamundur të merrni fjalën në këto kushte. Kur e kam bërë? Kur? Ju lutem. Ministri i Jashtëm e ka fjalën për një pikë shumë të rëndësishme, informim mbi konkluzionet e konferencës 8 ndërqeveritare Shqipëri Bashkimi Evropian në kuadër të procesit të negociatave të antarësimit. Lironi foltoren. Treqe vëmendje për zotin Flamur Nota. Për të qetësuar ju, kërkova 5 minuta pushim që të qetësoheshit. Për qetësim. Për meditim. Ju lutem, mos shkelni rregulloren. Gishtin mos ma trego mua asnjëherë. Uluni. Mos më trego me gisht. Mos ma drejto gishtin. Uluni. Ju lutem, lironi foltoren. Kush jeni ju që prishni seancën? Kush jeni ju që bllokoni foltoren? Ju lutem, uluni. Si mund të bërtisni për rregullore ndërkohë që jeni ngritur gjithë po prisni seancën? Zoti Noka, seanca nuk është arenë gladiatorësh. Trupin mos ma trego mua, ju lutem, uluni. 15 minuta pushim. Kemi dhënë fjalën, ju lutem, më dëgjoni. Më dëgjoni pak, ju lutem. Jemi te pika 3 rendit ditës. I kam dhënë fjalë, të lutem. Zoti Balliu, ka mundësi, edhe me dorën në xhep edhe më këmbë dhe do të komandosh seancën. Po të lutem tani, rifillojmë seancën plenare. Jemi te pika 3 rendit ditës. Padyshim kush ka kërkoj fjalën procedurë, siç e ka marrë, do ta marrë fjalën procedurë. Pavarësisht përmbajtjes, pavarësisht se rregulloria kërkon që fjala procedurë duhet të jetë strikt për procedurë, sepse përndryshe s'ka kuptim, ju keni folur si e keni menduar dhe nuk jeni ndërprerë. Dhe i kemi dëgjuar të gjithë diskutimet për procedurë. Pas çdo pike, përsëri mund ta merrni fjalën procedurë. Jemi te pika 3, do dëgjojmë ministrin, ja kam dhënë fjalën. Dhe ju lutem, mund të rifillojmë për procedurë me fjalën e zonjës Tabaku, nëse doni, si bashkëkryetare e Këshillit Kombëtar të Integrimit Evropian dhe kushdo tjetër që e kërkon fjalën për procedurë. Por seanca nuk mund të prishet. Jemi te pika 3, e ka marrë fjalën ministri i Jashtëm mbi informim i konkluzionet e konferencës së 8 ndërqeveritare Shqipëri Bashkimi Evropian në kuadër të procesit negociatave të antarësimit. Ju lutem mos e prishni seancën. Pse? Për procedurë në mes të fjalës, po s'mund të merret procedurë. Pas fjalës po. Të ta merrni, patjetër. Të gjithë ata që kanë kërkuar do flasin procedurë pas çdo pike, jo në mes të pikës. Praktikisht jeni në mes të fjalës së ministrit, pavarësisht se nuk e keni lënë të fillojë.
Fjalën për procedurë fillova ta jap, folën disa, e prishët ju, e ndërpret, zut foltoren, nuk lejuat që të vazhdoj më tej. Tani jemi te pika 3, përsëri merreni fjalën procedurë. Zoti Balliu, nuk e vendosni ju. Jo. Urdhro? Mos përdor folje edhe fjalë jo parlamentare. Lutem. Se unë s'të kam akuzuar dhe nuk të kam folur ndonjë në atë fjalor. Ju lutem mos e prishni seancën. Mos e prishni seancën. Dëgjoni fjalën e ministrit dhe merreni fjalën në procedurë të gjithë. Gjithë lista e regjistruar procedurë do ta marr fjalën pasi të përfundoj ministri, sepse jemi në mes të fjalës ministrit. Nuk ka asnjë pikë në rregullore që parashikon ndërprerjen e fjalës së dhënë për procedurë. Për procedurë, po, e regjistruar, po. Po, mund t'ja u lexoj dhe listën e regjistruar, por që të shkojmë te lista duhet të na lini të vijojmë me seancën. Rregulloria bie nëse ju zini foltoren, bërtisni dhe nuk lejoni kolegët. Kjo është shkelje rregullores. Kjo quhet shkelje rregullores. Zotinoka, mos thuaj gjëra që nuk i beson as vet. Mos ma ngarkoni mua skenarin tuaj për të prishur seancën. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Nuk dua t'ju paragjykoj fare, por po prishni seancën. Sipas rregullores, po. Sipas rregullores, kolegët duhet të dëgjohen, nuk mund t'ju ndërpritet fjala. Sipas rregullores, foltorja nuk bllokohet. Nuk bllokohet foltorja sipas rregullores. Interpretimi i rregullores nuk bëhet duke bërtitur dhe duke u ngritur te foltorja. Interpretimi i rregullores bëhet nga kryetari i kuvendit. Dhe rregulloria tregon dhe se si kontestohet. Ulluni, ju lutem. Merret fjalë procedurë kur e do, kur të duash ti, sipas radhës, po. Sipas radhës. Po kur të arrim te procedura, se tani jemi në mes të fjalës ministrit. I kam dhënë fjalën ministrit. I kam dhënë fjalën ministrit. I kam dhënë fjalën ministrit të jashtëm. Po të doni, ja u lexoj dhe listën që të qetësoheni. Do flisni të gjithë sipas listës, siç keni folur gjithmonë. Asnjëherë nuk ju është mohuar e drejta për të folur. Sipas nenit 64 të rregullores, ju tërheq vëmendjen zoti Balliu për përdorimin e fjalorit jo parlamentar dhe ofendues. Unë, asnjëherë, për të gjithë, ulluni ju lutem. Ju lutem lironi foltore se po shkelni rënd rregulloren. Në mënyrë të vazhdueshme po shkelni rregulloren. Si t'ja jap fjalën, foltorja është e bllokuar.
deri tani do kishte folur ministri dhe gjysma e listës së diskutantëve për procedurë. Thjesht po e bllokoni dhe nuk e të kuptoj pse. Që të zbatoj rregulloren, duhet që t'ju kujtoj juve se kur ka një debat për interpretimin e rregullores, fjala interpretimi që i bën kryetari i kuvendit, thot rregulloria, nuk vjen në diskutim, sepse është e pamundur që ne të ndërtojmë një rendite duke bërtitur, edhe me imponim. Nuk mund të imponoheni për një rendite, edhe për një seancë. Seanca drejtohet nga kryetari i kuvendit. Lironi foltoren. Lironi foltoren. Lironi foltoren. Ju kërkoni prishjen e seancës. Ajo është e qartë. Kaq, se rregulloria nuk e parashikon këtë situatë. Rregulloria nuk ju jep të drejtë të prishni seancën dhe të zini foltoren. Kjo nuk është rregullore. Kjo nuk është e rregullt. Nuk është e bazuar rregullore. Nuk u njeh rregulloria të drejtën të prishni seancën dhe fjalën e kolegëve.